E ardhmja është një shtet, një flamur, një gjak. Në nder të 13 vjetorit të ditës së pavarësisë së Kosovës, akrobatja nga Tirana, Fiona Rushiti, sfidon lartësinë dhe motin e acartë, duke ofruar performancë dhe pamje të magjishme. 22 vjeçarja, e cila është gjithmonë në kërkim të aventurës, shfaqet e veshur me një kostum që bashkon flamurin shqiptar me moton, edhe pse kemi dy flamuj, ne jemi një. Në liçenin e Batovcit në Prishtinë, temperatura të ulta jo më pak se -8 gradë Celsius, Fiona ka qëndruar në lartësi pas një mas mbrojtëse, duke bërë numra akrobatik.